Goditën për vdekje me armë elektrike shqiptarin Elton Bani, karabinierët nën akuzë edhe për falsifikim. Shkon në 4 numri i karabinierëve nën hetim për vdekjen e Elton Bani, 41 vjeçari shqiptar që vdiq në 17 gusht në hollin e hyrjes së shtëpisë së tij në Maneseto, Genova, pasi u godit me armë elektrike. 2 nga oficerët që përdorën armën elektrike u regjistruan menjëherë si dyshuar për vrasjet pa qëllimshme, por tani janë gjithashtu nën hetim për falsifikim, së bashku me 2 oficerë të tjerë që ishin me ta gjatë incidentit. Akuza e re rrjedh nga një mospërputhje midis raporteve të shërbimit dhe rrëfimeve të dhëna hetuesve nga 2 fqinj, të cilët prokuroria Paula Kaleri, e cila po koordinon hetimin, tani ka kërkuar të intervistohen gjatë një seance dëgjimore, informon ANSA. Oficerët shpjeguan se përdorimi i armës elektrike ishte e nevojshëm sepse buri ishte i goditur me shkelma dhe grushte dhe ishte jashtë kontrollit. 2 fqinjët thuhet se dhanë një version të ndryshëm dhe me sa duket të qëndrueshëm, duke sqaruar se shqiptari nuk ishte i armatosur, por se në një moment të caktuar ai refuzoi të ngjitej shkallëve shoqëruar nga karabinierët për të marrë dokumentat e tij. Ai u kap pas kangjëllave, u hodh poshtë dhe u godit nga shpërthimi i dytë i armës taser, ndërsa ishte me fytyrë për tokë në dyshemen e korridorit, sepse kishte një rëndor në barkë dhe 4 burrat nuk ishin në gjendje ta prangosnin. Sipas ekzaminimit mjeko-ligjor, ishte pikërisht shpërthimi i fundit i armës me taser që shkaktoi arrestin kardiak tek 41 vjeçari, i cili kishte marrë kokainë, e identifikuar si një shkak kontribues i vdekjes së bashku me goditjet me taser, njoftoi media. Në seancën paraprake dëgjimore, prokuroria, avokatët e dyshuarve, 2 prej të cilëve përfaqësoheshin nga Mario Lavicoli dhe Cristiano Mansuro, i cili përfaqëson vëllain e viktimës, do të jenë në gjendje të marrim në pyetje 2 dëshmitarët okular. Seanca dëgjimore nuk është planifikuar ende.